Pas disa vitesh bashkëpunimi dhe përgatitjesh teknike, Biblioteka Publike Marin Barleti e Shkodrës është tashmë anëtare me të drejta të plota rrjetit ndërkombëtar COBISS, një platformë moderne që lidh bibliotekat në nivel rajonal dhe ndërkombëtar në një sistem të përbashkët informacioni. Biblioteka jonë është pjesë e këtij sistemi prej 13 viteve. Falë mbështetjes së Bashkisë Shkodër, vitin e fundit ajo u bë anëtare me të drejta të plota. Kjo do të thotë që jo vetëm kemi drejtë të përdorim sistemin në kërkimin e librave dhe ofrohet një shërbim më i shpejtë. Një pjesë e konsiderueshme e materialeve të dixhitalizuara deri tani nga Biblioteka Publike Marin Barleti, tashmë mund të identifikohen dhe konsultohen më lehtësisht përmes këtij rrjeti. Ky sistem ofron edhe bibliotekën dixhitale, e cila ka arritur një numër 90.000 faqe dhe ato janë të gjitha të aksesueshme nëpërmjet këtij sistemi dhe të, të shkarkueshme për lexuesit dhe studiuesit e ndryshëm të cilët kanë nevojë për t'i konsultuar. Biblioteka e Shkodrës e zotëron fondin më të madh libror në vend pas Bibliotekës Kombëtare me rreth 250.000 libra të organizuara në 12 fonde të veçanta. Që nga nisja e procesit të digjitalizimit në vitin 2007 e deri më sot, janë digjitalizuar një pjesë e koleksioneve dhe ekzemplarëve të rrallë, duke kontribuar në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë së shkruar.